drejtë ukrainse. Ishte një vizitë shumë e rëndësishme në Washington me rezultate të konsiderueshme. Premtimi i presidentit amerikan Joe Biden për një paketë re ndihmash ushtarake prej 325 milion dollarësh, duket se i ka kënaqur pritshmëritë e liderit Ukrainas Volodymyr Zelensky. Ky i fundit vizitoi Shtetet Bashkuara për të marrë pjesë në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-së dhe të enjten u takua me Biden në Shtëpinë e Bardhë. Presidenti amerikan u zotua se Shtetet e Bashkuara dhe aleatët do të vazhdojnë të qëndrojnë krahu Ukrainës. Së bashku me aleatët dhe partnerët tanë do të vazhdojmë të garantojmë siguri dhe mbështetje për Ukrainën për ta ndihmuar të përparojë drejtë rimarrjes së territorit të vet. Rusia është e vetmja që po pengon paqen. Presidenti Biden tha se beson që Kongresi do të marrë një vendim të drejtë lidhur me kërkesën e tij për më shumë fonde për Ukrainën. Komentet e tij pasojnë njoftimet se kryetari i dhomës së përfaqësuesve, republikani Kevin McCarthy, nuk e kishte pranuar kërkesën e presidentit Zelensky për të mbajtur një fjalim para dy dhomave të Kongresit Amerikan. McCarthy e justifikoi vendimin e tij se nuk ishte kohë të mjaftueshme për të organizuar një gjë të tillë mes negociatave për miratimin e buxhetit. Presidenti Zelensky zhvilloi një numër takimesh të enjte në Washington, përfshirë me ligjvënës në Kapitol dhe me sekretarin e mbrojtjes në Pentagon, në përpjekje për të forcuar mbështetjen për më shumë ndihmë në luftën kundër Rusisë.